Së pari, Kosova ndodhet në pikën më kritike të sajën që nga shpalla e pavarësisë dhe taksa në këtë situatë tregon më së miri që Kosova është shtet pa sovranitet. Duke qenë kështu, atëherë edhe përplasjet e fundit brenda koalicionit, por edhe përplasjet në thonjza, sepse nuk janë përplasjet pastra koordinuese ose politike ose gjo strategjike mes Kosovës dhe qeverisë SBA-s nëpërmjet ambasadorit të tyre në Prishtinë, tregon se sa jo autonome ose sa jo autonom janë bartësit e institucioneve tona dhe së fundi, së treti, përplasjet mes presidentit dhe kryeministrit ose thumbimet e tyre dhe mos takimet e tyre tregon se sa ka degraduar qeverisja në vendin tonë. Fakti që ata thumbohen në distancë dhe i bëjnë hazër gjevap një një tjetrit nëpërmjet distancës ose nëpërmjet Facebookut, por rastësi nëpërmjet takimeve in person, kështu personalisht, tregon prapë që qeverisja në Kosovë, kryesisht institucionet tona ndodhen një krizë të thellë dhe kjo krizë manifestohet pastaj me elemente tjera që janë greva dhe grevat e shumta në Kosovë, paralizimi absolut institucional i arsimit sidomos, por edhe paralajmërimet për greva tjera nuk janë të drejtuara as ndaj zotit Aradina, as ndaj zotit Thaçi, por tregojnë se qeverisja e ka humbur mirëfillshëm krenarinë e vet, dinitetin e vet në raport me qytetarin.